Kryeministri Rama ishte në Gjenevë të Zvicrës ku mori pjesë në takimin Dialogu Strategjik për Ballkanin Perëndimor, organizuar nga Forumi Ekonomik Botëror. Në një prononcim për mediat, Rama foli edhe për vendimet e marra në këtë takim, të cilat prekin Shqipërinë. Është vendosur që qendra e afiluar e të shoqëtirit revolucioni i katërt industrial do të jetë në Tiranë, qendra rajonale, e cila do të shërbejë si një pikë referimi për inovacionin, për kërkimin në fushën e teknologjisë dhe do të jetë pjesë e rrjetit të këtyre qendrave të mbështetura nga Forumi Ekonomik Botëror në San Francisco dhe në vende të tjera. Dialogu strategjik për Ballkanin Perëndimor kishte në fokus të tij nxitjen e bashkëpunimit mes vendeve të rajonit dhe është në vazhdim i procesit të nisur në Davos në kuadër të Forumit Ekonomik Botëror.